Kam edhe një lajmërim fundit për patronazhistët që mundohen të bëjnë përçarje me qeveri të re. Lajmërimi është zgjidhet qeveria e re e protestës. Kryeministër është populli. Ministër i mbrojtjes është populli. Ministër i mjedisit është populli. Ministër aktual i financave dhe i vjedhjeve të fondit, i shkatërrimit të arsimit, shëndetësisë, shpopullimit të Shqipërisë, i tradhtisë ndaj Kosovës dhe kombit është Edi Rama, i cili do të japë dorëheqje sa më shpejt. Rama burg, Berisha burg, Rama burg, Berisha burg. Rama burg, Berisha burg, Rama burg, Berisha burg, Rama burg, Berisha burg. Përshëndetje gjithë shqiptarëve, sot kam